që veriu i Mitrovicës nuk është problem i krimit dhe i bandave. Fillimisht është problem politik, pastaj sigurisht që ka pas edhe krim edhe bandat. Besoj që ka dhe sot. Nuk e ka në nivelin njëjtë, po absolutisht nuk janë hekur ato. Dhe duke qenë të bindun që problemet politike nuk zgjidhen me stopcë, e as me polici, por problemet politike zgjidhen me marrëveshje politike, ne i kemi kundërshtuar ato. Dhe sot që kemi shku atje është në mënyrë vizuale, sepse ura përveç, si me thonë, simbolikës të ndarjes qytetit që e ka pas prej kur ka nda qytetin e Mitrovicës në dy komuna, tash mori edhe disa simbolika të reja në këtë pushtetin e ri. Një për i tyne ishte kufiri politik i Kurtit. Do me dhonë, gjitha ta që proklamuan Kurtin si një Superman, kushtimisht ta quajmë që do ta zgjidhë gjithë shka dhe se vetë kërkon as Bajdenin e as Scholz e as Macron, u kuptu që nuk qenë ka kështu. Do me dhonë, ka kufi ku dhe Kurtin dalë. E dyta ishte kufiri i sovranitetit. Jo dini që fjala me e madhe që është përdorë këtë ditë, këto vite, ka qenë sovranitetin veri. Kontrolin veri është i vërtet. Sovranitetit do me thonë aj institucion që ushtron vullnetin e fundëm të poplit Kosovës, këtë rast, ose të një poplit tjetër, që i bjen. Nuk ka asnjë autoritet tjetër që mundet me ndalë ushtrimin e një vendimi që e merë autoriteti që në këtë rast është qeveria dhe kuvendi për ushtrimin e sovranitetit. Në këtë rast ne kuptum që simbolika radhës është sovranitetin në veriun e Kosovës e ka këfori, sepse aje ka fjallën e fundit atë. Se ka veç në veri, këfori e ka dhe një stëg. Po dhe po, një stëg s'kemi probleme, se na kemi probleme me komunitetin sërbë në Kosovë dhe në veçantime sërbin. Një i tatë lojtë fjallëve i kemi përdur vazhdimisht, po këfori është me tjetër mandat edhe rullin e vetë e të njëjtë. Dakorit jam, nuk jam kundër këforit. Qeveria. Po, ajo që më thonë është që na nuk kemi nëj urë të mbyllën në Istog, apo në Pej, apo në Gjakov, apo në Deqen. Në Istog është hapë një urë? Vetë mja për fatë keqë, po nuk është ku këfori aty me qitë barikadat ose me vendosë lijtë. Dhe e treta që është marë nësëshmja për çka shkum në atje, ishte me vizualizu në mënyrë të rrugës, rrugtimin e Kurti që ne qumë, sepse ura e shpërfaqi vizualisht që shdo këtaj rrugtim. Rrugtimi ishë në aksionet një pas njëshme në veri, kontrol, kryetar shqiptar, ku ta di, të cilat ne, si që thashtë, dhe i kishim kundështuar. Dhe ura të regoj që krejt kë, si me thonë, spektakel, nuk përdhënë sovranitet, për kundrazi i ka veç dy drejtimet të mundshme. Edhe jam fatale se cila për tjetërën për Kosovën. Njëra është izolim ndërkombëtar, tjetëra është autonomi substanciale vërëft. Pra, aksionet e Kurtit, ose aksionet e qërisë të Kosovës, për mes policisë të Kosovës, i kanë vetëm këtu dy opcione. Ska opcion tretë. Opcioni tretë është me largu Kurtin, por opcione kur Kurti është në kryet të qërisë të Kosovës,